Në gjithçka, dhe kur njën rahat, ju lodh prej momenteve që kanë kalu. Duhet një femër sa për i qinë, Allah, jo ishin femër. Jo, lodhën nga momentet që kanë kalu. Ja, ja, ta t'ja them një gjë me që... Rike, lodhët t'ju kalu eksperiencë, eksperiencë, dhe kalon shumë në rahatin në momentin që është me dikën tjetër. Plotësohet. Plotësohet. Ku ka studim? Momentale. Puna e lëvizjes në një marrëdhënie, si s'e kuptoj. Ku është ky studim? Rikja po thosh ne që një mash. Rikja. Ku ti thu ulu? Më ke një hap. O meriton. Shikoj si është situata. Ulej tu. Hapu pak. Ulej tu. Ku ti thu hapu më? Ku ti thu hapu më? Ku ti flet kështu? Kujt i flet kështu? Kujt i thu hapu kështu? Kujt i thu? Kujt i thu hapu? Kujt? Vërtet e ke? Kujt i thu? A dukem si jam tu qesh? Kujt i thu hapu kështu? Kujt? Më fal. Kujt? Ua, për zotin. Pa panik. Ado Oriol. Hajde, hajde këtu në mes, Oriola. Më thën mu hapu me më shtyk shumë më shumë. Hajde, Oriola. Po të falë gjë më shtu falë. Ja i qeti, që të bënë. Ja i qeti, ja. A dhe që i qeti? Ja, hapu. Edhe njështë bëjë. Oj, se bëjë pikë. Oj, se bëjë pikë. Oj, se bëjë pikë. Oj, se bëjë pikë. Se bëjë pikë. I qeti të da, po. Tu të du hapu, këtë me dojnë. Më falj, ka të thash. Po këtë të bëje që në filim. Të thash më falj. Bol, thash më falj. Bol. Nuk më rëndërën kush mu këtu, si lë skalit hala. Ti rrite e shumë dyshu, se të shtë gjë. Si e ta? Me gjithë të dyshime që ke, si njeri. Ti dyshon të shtë gjë. Po kjo më bëni mi streq mu. Papa, e kuptova që ti ishte me ti, papa. Në që intereson rrive se si e ti? Pedara. Po jemi se ka me te, unë po i kishëm për gjithësi. Po që si qesh? Jo, jo, s'ka shansë. Jo, në 5 minutë shintim jo.